Një Ferrari 250 GTO e kuqëndezur e vitit 1962 u shit për 51.7 milion dolar. New York Times shkruan se kjo makinë me një histori të famshme është bërë makina më e shtrenjtë e prodhuesit italian të shitur ndonjëherë në ankant. Janë vetëm 36 Ferrari 250 GTO të prodhuara midis 1962-shit dhe 1964-s. Pronarët e makinave me njëherë bëjnë antar të një klubi ekskluziv që përfshin stilistin Ralph Lauren dhe bateristin e Pink Floyd, Nick Mason, sipas New York Times. Gazeta kujton se çmimi ishte ende në pritshmëritë e shtëpisë ankandeve në një kohë kur dikur tregu i artikujve të koleksionit filloi të ftohet mes pasigurisë gjeopolitike dhe rritjes së normave të interesit. Ferrari 330 LM 250 GTO i vitit 1962 me një vlerësim të pazbuluar prej 60 milion dollarësh ngrit më parë nga dy ofertues në 47 milion dollar përpara shtëpisë ankandit, por Sotheby's refuzoi të lëshonte asnjë informacion rreth vlerësit.